Shefi i sigurisë kibernetike të Gjermanisë, Arne Schoenbaum, u shkarkua të martën për shkak të lidhjeve të tij me një grup që ka qenë në kontakt me qarqet e inteligjencës ruse. Schoenbaum, i cili ka qenë drejtues i Zyrës Federale për Sigurinë e Informacionit, BSI, është kritikuar për lidhjen e tij me një shoqatë të quajtur Këshilli i Sigurisë Kibernetike të Gjermanisë, e cila vetë është kritikuar për lidhje me qarqet e inteligjencës ruse. 53 vjeçari kishte qenë presidenti BSI-s që nga shkurti i vitit 2016, eksperti më i lartë i qeverisë për sigurinë kibernetike, u akuzua se kishte marrë lehtë kritikat e përsëritura për kontaktet e tij të vazhdueshme me Këshillin e Sigurisë Kibernetike në Gjermani, një shoqatë të cilën ai vetë krijoi 10 vite më parë. Akuzat e raportuara kundër Schoenbaum kishin dëmtuar përgjithmonë besimin e nevojshëm të publikut në neutralitetin dhe pandshmërinë e udhëheqjes së presidentit të autoritetit më të rëndësishëm gjerman të sigurisë kibernetike, thuhet në deklaratën e Ministrisë së Brendshme. Zëdhënësja e politikës së sigurisë për të gjelbrit në Bundestag, Sara Nani posti në Twitter se shkarkimi i Schoenbaum ishte një vendim i mirë. Manuel Hoferlin, zëdhënës i FTB-s liberale, Partia e Tretë në koalicion, paralajmëroi se posti nuk duhet të mbetet vakant në sfondin e sulmeve aktuale në infrastrukturën kritike dhe rrezikun e madh nga Rusia. Ai referohej sabotimit të pashpjegueshëm në rrjetin hekurudhër disa ditë më parë.